shkojmë edhe njëherë i kthehemi plagosjes që ka ndodhur disa minuta më parë në qytetin e Vlorës për të marrë të tjera informacione dhe detaje. Kemi kolegun ton atje Armand Xhelili në Vlorë. Këto janë pamjet ku ka ndodhur edhe plagosja gjatë ditës së sotme në lagjen Pavarësia në rrugën Çajupi në qytetin e Vlorës. Kam kolegun Xhelili. Përshëndetje Mandi, atëherë çfarë ke mundur të mësosh? Si ka ndodhur kjo plagosje? Cili është autori dyshuar dhe cili është i plagosuri dhe si është gjendja e tij shëndetësore? Po, përshëndetje edhe një herë. Në fakt, sikurse përmenda edhe në lidhjen e pashme, bëhet fjalë për një 33 vjeçar identifikuar si Tonin Ramaj, i cili ka qenë duke zbritur nga automjeti i tij, ka shkuar për tek lokalin, ndoshta për të konsumuar kafe apo për të takuar dikën, mund ta them me siguri. Tonin Ramaj jeton pikërisht në lagjë Pavarësia dhe sipas dëshmisë të cilën u nisi sa pak më parë interviste të banorit në lagjë Pavarësia, u dëgjuan 3 ose 4 të shtëna të cilat ishin të pistolets dhe jo Kalashnikov. Një person i cili ka qenë duke ecë në këmbë pikërisht në këtë lagje ka parë sa po 33 vjeçari ka zbritur nga automjeti i tij për të shkuar në lokal dhe ka qelluar disa herë me pistolet në drejtim të tij. Ende nuk mund të them për shkak të apo nëse ka mbatu konflikt më parshëm. Megjithatë do normalisht që do të jetë policia që do të japë një informacion zyrtar nëse 33 vjeçari ka patur konflikt më parshëm apo ka qenë një ndalli e çast. Megjithatë sipas grupit të timot të drejtë më tanishëm flitet për ngjarje të vjetra të cilën mund të pas konflikte të vjetra, por që kjo normalisht flasim në në kuadë të informacioneve paraprake dhe jo zyrtare. Konfliktet e vjetra kam bërë që 33 vjeçari të bjerë prej një atentati. Nuk di të them nëse autori ka qenë i kamufluar apo ka përdorur rrugën në të cilin kanë është larguar. Megjithatë, zona është e pajisur me kamera dhe policia në këto momente përveç se po bën qyrin e vendit të ngjarjes është duke parë edhe itinerarin të cilin autori është larguar për të hapur kamerat e sigurisë dhe me qëllim nëse do të identifikohet apo jo. Ka pasur banor të tjerë, qytetar të tjerë në ambientet ku ka ndodhur edhe plagosja, ke mundur të flasësh me ndonjë prej tyre? Në fakt, në ambientet e lokalit ka patur edhe persona të tjerë të cilët kanë qenë, por ka patur edhe persona të cilët kanë qenë në zonë në lagje. Në një intervistë të cilën nisa pak më parë, personi i cili ishte në banesën e tij sapo ka gjuajtur të shtëna me armë, ka parë dhe ka dalë jashtë dhe normalisht janë gjuajtur 3 apo 4 të shtëna me armë, sa që kanë gjasur, që ishin tip pistolete. Megjithatë, policia është duke qyrë ende vendin e ngjarjes, dyshohet që autori është larguar pikërisht në zonën këtu jemi në ish kombinati apo Pavarësia 3, është larguar në lagje midis bulevardit dhe më pas për të ndjekur ndoshta ka kaluar na bloku pallati tjetër, pra duke i ndar zona e bulevardit. Megjithatë, ne jemi duke mbledhur policer, duke mbledhur gjurmët, nëse do të ketë ndonjë gjurmë, gëzhojat është vendos perimetri sigurisë ku brenda perimetrit është automjeti tip Range Rover në të cilën sipas informacioneve 33 vjeçare lëvizte me atë automjet. Ende nuk mund të them për të shoqëruar, por që gjendja shëndetësore 33 vjeçare të paktën më konfirmojnë nga ana e spitalit është jashtë rrezikut për jetën, ka marrë disa plagë plumbat e kanë prekur në gjymtyrë të poshtme pra në këmbë dhe është jashtë rrezikut për jetën. Po, ndërkohë që ju përportoni këto edhe pamjet e drejtë për drejta, unë ju falenderoj sepse i përcollët në kohë reale disa minuta më parë nga vendi i ngjarjes, ndërsa si shikohet edhe nga këto pamje ka forca të shumta të policisë. Ndërkohë, çfarë ke mundur të mësosh tjetër? Ka nisur të themi shoqërimet e para nga ana e policisë apo është ende herët për të marrë këto informacione? Ja, është ende herë për të folur për shoqërime, pasi paraprakisht është duke u kthyer vendi i ngjarjes, normalisht do të pyetet edhe banorët nëse kanë arritur të shikojnë diçka apo të identifikojnë ndoshta autorin se si ka qenë i veshur. Më pas do të nisi marrja e kamerave të sigurisë për të bërë të mundur ndoshta identifikimi. Gjithsesi, do të varet kjo edhe nga dëshmia e 33 vjeçarit, i cili ende nuk e dim se çfarë ka deponuar apo çfarë do të deponojë. Normalisht në ambientin e spitalit do të jetë dëshmia e tij nëse do të mundet të ndihmojë sa do pa grupin e timor. Megjithatë, deri më tani policia mendon se është konflikt i vjetër, çka ka ardhur si ka gjysh mbyllur me të shtëna me armë zjarri, fatmirësisht pa viktima, por me plagosje. Ndërkohë i plagosri është banori i kësaj zone aty, pra ku pranë lokalit. Është banor, jeton pikërisht në këtë blok banimi, është nuk e dim, mos gaboj, nuk jam i sigurt nëse lokali ishte pikërisht në prosit të tij apo jo, këtë gjë do të ta konfirmoj. Megjithatë ishte duke shkuar në brendësitë e atij lokali në momentin në të cilin e kanë qelluar nga pjesa e jashtme sapo ka zbrit nga automjeti. Duke edhe në fakt automjeti është parkuar dysh, jo e parkuar normalisht automjeti i të plagosit dhe më pas ka përshkuar 2 apo 3 metra rrugë për të shkuar te lokali ku ka rënë prej këtij atentati.
E qartë, mirë mandi, unë të falenderoj për gjitha këto informacione, për pamjet e drejtë për drejta, do t'jemi sërish më vonë gjatë këti transmitimi live, nëse do t'ket të tjera detaje dhe informacione shtes nga qyteti i Vlorës. Falenderit, Armand Xhelili.